Të enjtën bëhen një vit që nga rivendosja e barrikadës të ashtuquajtur Parku i Paqes mbi lumin e Ibër në Mitrovicë. Lideri i listës serbe Aleksandar Jablanović thotë se Parku i Paqes është një projekt i imponuar dhe për heqjen e saj nuk nevojiten marrëveshje politike, por parakushte. Gjendja e sigurisë sipas Jablanović është duke u përmirësuar dhe thotë se së shpejti parku dhe barrikadat në përgjithësi ndërmjet serbëve dhe shqiptarëve do të jenë të kaluara. Sipas tij, kryetaret Agim Bahtiri e Goran Rakić kanë rolin kryesor në heqjen e barrikadës mbi lumin Ibër. Opasnosti da eskalira, a kada... Ata kanë legitimitetin e plot legal dhe jam i sigurt se që të dy punojnë për interesin e qytetarve që i kanë zgjedhur. E interesi edhe i serbëve edhe i shqiptarve është që të jetojnë të sigurt njëri pranë tjetrit. Zyrtarët e qeverisë së Kosovës paralajmërojnë se takimi i dy kryeministrave të Kosovës dhe Serbisë që pritet të mbahet më 23 qershor në Bruksel në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi me ndërmjetësimin e përfaqësuesit së lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian Federica Mogherini, ndër temat që do të diskutohen, pritet të jetë edhe çështja e të ashtuquajturit Parku i Paqes. Emir Azemi, zëdhënës në kuvendin komunal të Mitrovicës së Veriut, thotë se Parku i Paqes nuk ka jetë afatgjatë, duke e parë mjaftë të rëndësishëm rolin e faktorit ndërkombëtar për këtë çështje. Përfshim bashkëtetën ndërmjetësues në negociatat mes dy shteteve do të jap kontributin e saj dhe do ta bën atë që duhet ta bën që barrikada të hiqet sa më parë. Jetgjatësia e barrikadës mbi lumin e Ibër duhet të jetë irrelevante sipas analistit politik Nejmeddin Spahiu, por vlerëson se duhet përkushtim më i madh në komunikim me Veriun. Në momentin që ajo bëhet irrelevant, atër sigurisht që kjo problem edhe nuk të ekzistojmë. Në Veri ka pasur 17 barrikada dhe ajo ashtu quajtur Parku i Paqes në urën kryesore mbi lumin Ibër është njëra ndër 6 të tjera në Veri të vendit.